Është me rëndësi me potencu se pa marrëveshje politike nuk ka zgjedhje as të kryetarit të Kuvendit dhe as të qeverisë së re të Kosovës. Roli i presidentes, ju e dini, është rol i cili i takon edhe me kushtetutë dhe me ligj që të bëjë konsultime ndryshme për formimin e institucioneve të reja të Kosovës. Qëndrimi i Lidhjes Demokratike është i qartë edhe tek presidentja edhe në seancën plenare. Ne kemi ofruar një zgjidhje e cila mendojmë që është e domosdoshme edhe pse kalimtare për të kaluar ngërçin politik, për t'i ofruar institucionet e Republikës së Kosovës kuptimin e gjithë këtyre procedurave tashmë që ju i dini që ka një tentativë edhe të kapjes së institucionit të Kuvendit dhe kjo është e dëmshme edhe për vetë zhvillimet çfarë janë ato në Kosovë. Ju po e shihni që në vazhdimësi ka jashtë, ta quaj jashtë kontroll edhe të çmimeve, të ushqimeve bazike, barnave, shumë gjana tjera, mos flasim për energjinë, edhe kjo është një thirrje ndërgjegjes partisë së parë e cila ka për obligim që të ofrojë një mundësi të re për zgjedhjen e kryetarit të Kuvendit, por edhe të qeverisë së ardhshme të Kosovës. Zoti cili do të mund të themi të ishte maksimumi i kompromisit që do të mund ta bënte LDK në raport me gjitha ofertat që janë publike dhe i dimë qëndrimet e gjitha partive politike, përfshirë edhe edhe LDK në këtë rast. LDK nuk është në atë situatë ku ta quaj një zgjidhje kompromis. Ne kemi ofruar zgjidhje e cila është në interes të qytetarëve të Kosovës, por edhe të krijimit të institucioneve të reja. Po të ishte për kompromis, atëherë ne do të folshim për pozita subjektive dhe atëherë mund të vinim në në konkluzion që kjo është punë e vetëm një subjekti politik. Zgjedhjet e fundit e kanë dhënë këtë rezultat, ndërsa situatën e ka kriju Lëvizja Vetëvendosje që siç duket askush nuk dëshiron që të bashkëpunojë me ta.